Tot ești mai bandu. Mă tam să fie că ziura eu așa cu un îndrător. Ce gemă? Moza, nu mi-mi. Eva Plumbi u shua në moshën 66 vjeçare në Gjermani. Aktoria e njohur për filmat Vajzat me kordelet kuqe, Kapedani apo ëndër për Karige, si dhe për rolet e saj të shumta në Teatrin e Kukullave, jetonte në Gjermani që në fillim të viteve 90. Aktoria e mirënjohur e ka dhënë intervistën e saj të fundit në Top Channel, nga ku shprehu zhgënjimin për mos vlerësim në fillim të karrierës së saj, pasi shpesh autorësia e saj është mohuar nga filmat multiplikativ. Intervist gjatë së cilës ajo edhe u përlot. Për një gjë unë s'ta kam thënë asë një herë, ma. Sa mi njose që ti jam, për të gjitha, që ke bërti për mua, dhe të falenderoj që më fale jetën, që më adhurove jetën, të dua. Një ndërshprej që do të mbahet më ndër rolet e saj është Jepi Rini Jepi në filmin Kapedani, por sidomos do të kujtohet për treti saj shprehës dhe i bukur. Jepi Rini Jepi! Po më ngrihem e po bëj një autokritik të shëndosh! Në Teatrin e Kukullave është Pinoku apo Cufo, një rol që fëmijët e viteve 80 nuk mund të harojnë, zëri sa ishte pjesë shumë filmave dhe roleve që nga Mamadia, Kecat, Papagalli e të tjerë. Eva Plumbi lindi më 1953 në Tiran. Aktiviteti saj në sken filloj që në mosh fare të vogël në Palatën e Pionerve. Me Eva Plumbin, për gjithë këti viti, shuhet një tjetër ylli kinemas shqiptare, ashtu si më herët këtë vit ka ndëruar jetë Marika Kalamata, Shpresa Burdëllima, parodisti Vlorës Muhammed Lika, Mira Minga Jupi dhe Valentina Caci. Leopardi, përse i binis mirës më shqe?